sa të kena një reprezentus të 028 ose 02, me neve në studio është? Josifi. Si jam në artistik? Artistik, Fisnik Mehulli, 028-02 Mitrovic, përshëndetje, mirë s'u gjejt. Josif, prej nga? Josif. Interesantë, qyshe ku më zgjedhë këtë emrin, Josif, është edhe anagram edhe u koni rilindas, Josif Bagiri, e ko pak një mbjemen interesant. A dina fani kërë një ku kon kontribus shumë i madhë në kauzën të në për liri, po okay. është edhe nuk më di shumë asociu me emnin tem, a din që gjdo material, gjdo tekst i emi mu lidh gjithqysh me këtë personin tem reale, për shkak se e kum po ripin si një mënyrë me rikryu vetën. A din me kon edhe sene tjera, edhe pak anonimitet, pak privatësi. A din se kum logari që nëherë muna me blow, a din? E Josif, kum desh me thonë si jom fisi, jo fisi, a din? Jo, ta man me këto mrapsht në këthirë. Po, është edhe një influence, kum përmendi kun një farteksti, Jusuf Gërvolla, në këmë thonë Edin Kejt Mahola, Young Jusuf Gërvolla, e tani ja ka njës njerëzit shumë në thirë. Jusuf, tani e këmë bo, për i tana një far emë. Unë kanë thirë Mitrush Kuteli. Mitrush. E para se morë dhe në këtu, Bimi tha që është për gutë këtë djallit, do është ta me ti, qa këmë e bu masa nej? Për gutë, takë, janë gjena shqiptorë si se për gutë, këtë, gotën samafura, gotë atë. Jam kom pak me do farë punç, me do farë angazhimesh, po... Të njënë me një vend. E dina, ta mësë tja për në jemnat. Amo jo i kom lonë krejt për me ordhë, jam një nëru me i respektumë për ftesën e për vlerësimet edhe tash të shuhëm. Mirë shumë. Ure ta kom ngu një sanë, ma që i bimi sot, ngu o një sanë. Ju qëto që i bu, që keni mi bu, se këto s'gëm po s'gëm i ngu, po edhe poshë që këgja ishe, po mënoj po investojshë në tekste, këgja, e ka e njës me këto tekste kështo? Valla mire ki, s'ki ka shkëm, po për që ata e nëm lidhë këto që mi qitë pak më dritë, dhe tekste, s'po të thëmë atë mesme, adin tash më mënu, ose më fry, ose diska, veç që më mënu me thonë diska, në ashtë ta që ajo këtë esenca e ortit përgjithsie dhe e muzikës e kongës ma specifike, a më mënu me thonë diska pe i vetës me që një mesaj me një revolt, një protis, një qatë dhe kofta, dhe ne për me që diska të horit dhët pak me gry kryt, me shkru pak ma. Qëtë të si? E ki të grym kryt në fakultet? E këm gryjë edhe krytë fakultet, këtë në Prishtinë dhe vjetë, që ajo koni një pej periudhav që i veç këm njës pak ma shumë me shkru. A din? Okej, qa drejtimi ki bo? Psikologi, këm studiu në Universitet Prishtinës. Kolegë, si e. Kolegë, për shëndetje, mura veshëllën që kolegë. Edhe u koni interesant se jëm konë gjithë dëgjus konsumu si repit edhe fans, qa të rep që e këm posë për pora, e këm ngu. A pe din? Njëherë shqiptorë, masa njëna ka pak edhe ndërkomtore dhe e ke po që është bën mimika njëri ko qef me kom edhe të artiste, kështu si i vogël, po gjatë kohës e kom kuptu që më ka shërby shumë për me hek stres, me hek të kesh, si lëj terapie, pa vetëdishëm e kom bo, aden? Ja kom njës ka pak kur jëm konë të mësu nëj provimi stresaft, shesha nëj muzike dhe gjibërish të i në anglisht, ade vesh ju fjallë reale, vesh të se o në vipej, Mitrovice, op, të kop, sene të kop, dikur ja nisa me shkru ka pak edhe mora një farë vetë besimit vogël, mi o kalzu njerëzë me postu ato këtë në i forën, dhe grupe në Facebook, ku veç jëmë kone, ja nisa me postu ka pak video dhe ja nisa me morë një farë feedbackët mirë, thash, on e të dhëna këtë gja një farë e peri. E që shtë, thash, pak ato këtë në i kone, në i sen. Tash për të bëj një nëspytje, dy në një. Përveç hip-hopit, a përdur në i drogë tjetër? Okej. Edhe, po ta dhe një pytje tjetër që hinë që aty. Edhe, a do të gjësysh me përdur në i drogë? Okej. Në i substancë narkotike me të qilë trunë, nëse që thuj me t'inspiru.
Okej. Okay. Pyetjet e mira. Pyetjen e parë, përveç hip-hopit, unë pëlqej pyetja e fortë shumë, se në qëtë stil më nuna me konsumu, me gjithë poqe, më motivu, më inspiru, më qetsu për mes artit, për mes veprav njerëzve, qoftë film, qoftë muzikë, qoftë veç melodi, s'ka lidhje zhondre, nëse folëm kështu figurativisht, drogë është qa je, dhe me thonë, e për ato që ja duhet me përdur drogë, me konë kreativ, është një temë që i këtë botën e hip-hopit e folin shumë njerëz, edhe vetë kështu kërë më konë si majri edhe s'ka alo, sidomos për bol juve, konsideraj vetën super fillestor, këm posë qef me bo, me këshur njerëzit, edhe kur bëj laf me shok, për droga menimet, thëmë përveç nëse i naj farë krimtori malë që i shkru në farë omonë, është farë vej, prasha, beden dy qysh e arsita, i se për veti për foli drejt nuk jam proa, den do të mëru se është orsen i keq, më nësh me po dhe repira që mas ne i morën në godzimin edhe dolin, kalzojnë edhe qojnë mesoshe, se on e këm studiu edhe qatë farë fushë edhe e kom një farë obligimi moral pak për me folë, për veti jo, s'kom përdur, na është atë të nërë, na i birë, po ju që mo një send keqë që e përdur jo cigoria, që e kom kuptu që më ka një muka pak mu fokusu, e që jo send fort i keqë, me mujtë me lonë, e tjetër jo, kom më nume ngure pera, që Kendrick Lamar ka thonë që së përdur, as bori, as kur gjë për me shkru, na është të më vorët për organizmë. Ka rajtë, ta sa glomë. Ose tu pastru, ose për momentin e ka pasë. Ose për momentin, bo. Po, ka kalzu që një para një kohë, apë të. Po, e reperat shqiptar që të kanë inspiru? Që më kanë inspiru. Top 5? Une, i kom dë vjetë, i kim dë. Tonë i kim ka pak. Pse për lidhë këto me vle, e vjetë me mënu me të kalzu... Natënesh? So vjetë po, natënesh, so vjetë i komposën e për periuda ku ka kalu repi shqiptarë. Amo te, që ata që t'kanë inspiru ty që i kini miki ki okay. Si start, si pi fillimeve tua? Pi fillimeve mija, të pari në reper që u kom pak ma ju i zakën shumë me qa u servu mas luft e 2000-at që jem kong ma shumë për televizor, për familjar, për kong ma gramatika, adin, sepse vim nga qyteti, ku është respekti, adin. Kur ku morën Prishtin të dojt, i përshëndes dojt. I përshëndes dojt, se vjen zisht, u konën vipe i Mitrovica, këna bo ka pak laf me bimin, ka e pim një kofe, edhe ku më kalzu që nësi e kom pejdo rëthinav që nuk jenë konë shumë urbone, jo tash po Prishtina prape konë një, adin kam rritë ma përpora qa po di radio interneti, do sen edhe rinia kam posë qosje me ngu, mu inspiru, po edhe qysh me thonë mu motivu për veti me bo diçka, e na si me kona jenë gjysure largë, me qitë rrugën që s'po kryet kërë, jena largë sa planetet, largë me kilometra, e po du me thonë unë i katili u konë konga e porë kërë e këmë një, mos shoj mas shpine, ka posa edhe kong tjera po që jone kum një, s'po di sakt cëllë i vetë u konim kon 11-12 vjetë. Edhe kërë kum një, mos sëmshtim me nëzirë këtë pistolet, jam hini farë për toli, mishi kukër, u konë në furja se për irtë por kum një diçka shqip që s'kum një korë. Se aje qosë ja u konë gjithmon njerëzit në televizor, se tash po delë gjithkosh, televizor edhe onë jam dollë që. Apo? Televizor, po, që kjo, o televizor, që to a dalë. Jënë mënu me qitë një farë imozhi perfekt, njerëzët njërët kulturum e kërë këmë një që ato gangster lak rup një farë kryimi këtë jetër këmë thonë wow, what is this, adin edhe mo pe që atëherit adin repin e këmë qyrë me një farë sy një tjetër. Kjo një? Po, një. Po, masanina që apo ditë ashtë e norat, kohën e norave gjelin albumet legendore, kontu nuk i kumë ri mingu, si e më koni vogël mingu kur jenë dollë. A bedin se edhe jenë dollë mas fori për një rreth të folën e si me kombimja. Super, ajo është këtë perspektiva jote, që nga se këna po. Po du me thonë më ngesë interneti, YouTube, social media, sene, ti këtë kanë ngu maholat, kanë ngu logja, a bedin pak ma gjënë, e na nuk i kena ngu, kur jenë bo ato më servu, i ku mbo do vjetë edhe nashta ma mirë se ku mujtë me perceptu ndryshe. Po dhe edhe me vlerësu edhe me përbima shumë. Edhe pa ta shkru një farë shkrimin një grëp të repit, e ku mjep një vlerësim shumë të madhë se u konë
u konë që shme thonë një grup i trive, si të revoltum, si, të, si loj proteste, si, si movement që ja ka nisë dhe e ka në rupa. Juve që ka muzika, apo kuptën se ka përfshi ma shumë, për shemë, ma shumë, dukjen, gjithë që ka bimin e moj men, ma spori kërë këmë po të kastofun jem me dread luxa. Ta shpara me du një thmin një logjet Mitrovicës, kërë shetë i kanë të këmë melone, këmë thome në osu në priks. Embro, kastofun një jon, apëdin... Me dreca, me qa ke po, apëdin me grafiti, me njerës dveshën gjënë, sene e... e nërë, dhe me thonë edhe si grupë, edhe bimi masanina dhe me do albume tjera, kop lët. Hajde, tre. Pi përmeni dë me një influencë matë modhe ju që tjetër kanë se vlerësaj, a vëdim? Ok. Edhe Krishën e kisha shti, edhe e kom vendas, edhe Krisha menoj që ka lon një shej një pop, që e kom vlerësu mas shumë ti, u kona jë aftësia me kontekstualizu pak, me bo shqiptarske, a vëdim ke një në tekst e tina, bukën e mojës, kofë djoli dojës, apë din, qito e këmë lypo në pere perave, edhe për njerëzve tri, tash që bojnë rryma treja, me shti pa kontekst, ma hollën tonë vlo, apë din, s'pa të mën e pak mësë me jeshu, se orti është, vetë është, qashtë është, apë din, nuk që thunë, a jetën jetën që shkrun. Po, ishdo është më konë të walk the talk. Po, tash, edhe kjo është një fartime në veti, që nashta nuk isha pajtu shumë me qëto. Që shqiptori me nëja ka lidh gangsterin edhe reperin edhe gjithë qysh krimin me repin. Po qashto e kanë lidh për me manipulu edhe për me mush njerët me burgje në Amerikë. Kjo është agenda. Mm-hmm. Agenda e futjes së gangster repit në Kong, se këta pronar të industrive, po. Jënë konë një kosisht edhe... kanë pas aksione, le të themi, në ndërtimin e burgjeve dhe ata paguën. Një dhom mushët, rogë, so ma shumë që mushët, e ta që kanë pas që në qatë vakë, do me thonë fillimi i 90-ave, se për qatë eshet ja ka njësta gangster. Edhe masi komuniteti afroamerikane ka bo, e kanë infiltru ato edhe o bo gangster rap. Kanë dish mja nol pak zonin edhe me asëcu me senet këshia, mja hub kredibilitetin para publit. Përveç asojna. Se kore vult, e ka shoh sistemin. Po. Pa drejtësit, senet. Po. A të shkoj unë? Taste. Peshe këna prejk, ej, peshe këna prejk, plejzë po noli ta. Falje. U prejk pa uza. Super. Ja, super. E po, se kjo lidh me që e the, shqiptarë të kanë lidh, gang, më kon gangster, më kon reper, edhe vazhdove për influencat e tua, do të më vazhdo për influencat e tua. Po, tre ke Krisha, Krishën më në mja bashku edhe festimin, se e kanë kompletu. Në njëtin ven. Po, e kanë kompletu. Njoni tjetrin. S'kisha mujt për e përmen edhe Elinilin. Okej. Okay. Edhe Elinilin. Ju domës dëshmërisht që kanë diku, në stil tem kanë diku repera që nështëta nuk ishtin që të list. Okej. Okay. Jëm të full për njerës që kanë pos influencë matë modhe se vesë se te one. Okej. Okay. Që e kanë që hip-hopin që me lakmu me kom pjesët tina. Alright. Apo kuptan se për shumë ndodh një reper që nuk ka dhe fort mainstream që është reperi favorit i reperit që thojnë adin, që e këngu, Elinilin, rruga që e koha të farë në Instagram, Elinili, pse pe përmeni se që e energjia bilen jo me tastin që e kanë Notepad. Geto. Kjo, gero, apo kuptën? është që shme thonë tash, nëryshe po motet suksesi, apo din? Po. Nëryshe motet suksesi, po që ajo është si kur ta bojnë venin në i farë muzeo, që edhe ti e ke bo një sen shumë të fort. Qa po dënë me përshkru ma mirë se gjithë shka që u konë të ndonë në Kosovë, politikisht, ekonomikisht, otë patë vlo, e gërsin, energjia e këtyne, që ashtu si të shturën, edhe qaj mlefi, që e ka qitë elëm, edhe në kongë tjera, adin, e u konë qaj farë energjia rogoqit që së mhanë, letë dëmturna, letë mos të mërinë karierë, se qa ka me thonë, ka me sho, kanë du me sho, është qa lypë respekt, se si artist dhëtë me posë edhe gudzim, po, atin? Se tash pak është një farë diplomacije, me posë mirë me tastin, mirë me kej. Në kaunë jazjemit, këtë me nëzidur, të abedin, që si farë sistemi. Më falë njësë, unë e fulli pak shë. Pak? Fulli. Pak, ba.
Magnoz. Magnoz i huz. Top. Top, këto jena me të ngutu me... me... te vet me përfaqësoni me nëci... Nga njëm ka pak, se... Jo, hespot nëllëm, hesh dhe bësh. Nëllëm montazhe. E dhe në tibë. Më stani në për... Edhe 5? Për hikra bën sek, edhe 5? Po. Edhe një të kam ditë. Në altë menoj, ai ka garant tani edhe dikushëm vjen men, po... A din edhe kush që të farë me shkrye... Me pak fjallë. Me pak fjallë. Sajnojdi. Sajnojdi. Ja këmë bu nga tre albume, që i ko elementi surprizës, gjorja vërtit, edhe nuk u konë trendi se Sajnojdi nuk u konë dëmës dëshmërisht keqi, melodik, me naj super flow, po që u shka shkru, ka kalzu në gjorje, e si 3-14 vjeqor, tap, të janë gu albumet për men shkrejt, atin. Qëta 5 kisha thonë, adin? Te Rater Bars e ki qëtim një katërshet të Sajnojdit të këshyri me që ki me vlerësu. Ku, ma po halal se e që në të lip doa. Gjithmon të përtash, të këshyrim. Jonës... Qa po thu që të? Kur s'di pse herva, vlo. Seriozisht. A ki me nu me materializu muzikën a ju, me pak fjoll. Po të nga me cek gjith me pak vjoll. PB gatë së ose stima. Ma mirë me thonë po ose ju. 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 Okay. Përgjigja definitive. Se me njerë shkon pyqja tjetër që ja bëj ketëve. Dhe me thonë ma mirë s'ku ja bëj hitë. Se kjo s'pas ka me bu pare. Pi muzikës. Zdën me materializu. Zdën me materializu. Po pse mos me influencu ti. Se na që shkena influencu në po. Brezineri me okonë. Dhe te njerët i cili influencan njerës të ri tjerë që me vazhdu që me u trashegu kultura e hip-hopit, okay. E hip-hopi me ushit, jo me ushit si kultur populore, se qashtu e hit. A bërmi ju bo pyqja një u vetash, onë më bo intervistu. Ja, s'bën, s'kejam se... Qap jo mërë menja, juve në qitash që shjena, në qit treg nëse e kishit njës karjeren. A bëtin? Po. Nëse e kishit njës karjeren, tash, onë e di se ju këm gu edhe jem këgja fans, edhe që jo mërmenja që tash në që të farë të lovije që ju bo. Edhe pse ki mundësi me, me inqizu, ki mundësi mi publiku, po apo hup, apo dina hup dikati. Paramendu vetën e se bimin për shemëll, vetën cëllë dëni. Paramendu që tash me janis me bo albume, në që apo shqitet, edhe në që ka po ngujet, edhe në që ka po këmbën shumë. Që po që edhe në kohë tonë ka në këna pas që u shqit që të rësen. Po, në fakt jam në kompas se u shit tjetër sam. Po, po qaja... nuk e kam hija ne, apo kupton, domethënë është koni far guximi se kena marr. Po, gjithsesi. Po, se sa so, atëra kanë gnu për femna, për tripa, po. Për çapë dione. Çivosa. Ka pos pak më shumë shuk, që tash ndoshta edhe jeni shuk, për shkak se i keni nejt besnik shpirtit e lopësit, ke po. Pos repera në për Prishtin që i përmen a e linili, a e aj po. Që apo kupten, që tash kur none me së e nuk kam naj fama se fambozë se shikush me rritë modhë se tu prodhu e ban, baba po du me thonë që kur none me në i dikan kam në njerë si është artini që kam kong bash me to e sene po ki pak veta me gjithë që me thonë okej okay, se 3-4 vetë hajde të mojna bashk. Hajde ti jepo. Po për që atojnë ato e bu ketë këtë rrët që yeah. Mi mbledhë që ta, po. Se shumica që vinë qëtu, shumica po fulli, po. E, jënë njëjtës rrugë si ti, që nuk shyrin me materializu, po, po e buajnë për shkak që e një me buajnë, e duajnë që ato që e buajnë. E tash për me u, kur të henë në, kur të botë në industri, kur shëndrohet kjo tregu, në pazari po. Në industri, që atëhere ka me u gjetë mundësi prej profesionistëve të fushës qysh, që kjo produkt me ushit edhe qysh se cilë artist me mujt me qit në 3 herë në dit ka një pjatë se cilë që e ka të shpijan të avallin yeah. Spo gudzej me thonë një menim pej testit se po fulli shumë saj për ketë që sojnë po ju, që ato dishta me thonë që na kina nevoj pak kitë kulturen me ngu muziken, me ngu me shku në koncert me ngu artistin. Po, apo ku tënë, e di që Tasty nuk bën hite me shku me bo twerk. Po. E di që s'ka me hyp një tavolina, po ja ngoj lofin, një artist që e ngoj, e që i vitin me to, ngoj në kerë, ngoj në dëgjojse, në fitness, u motivën, kër i shtret, ka herë si e fër në tripa, bashkëndjen, relate me ato,
Po performoj ka në Mitrovic qytetin tem, me shku. E pas ka bo një album, me mi apli. Bravo. Qysh më në shti si artist me na edhe jo, krejt me financa tua, ato, krejt më fund, okej, okay, është mira, i dënë njerëzit që të ngojnë, po do është se hup, për që ata tu hup. Qëre, hup se mas pari nuk ka, e ka një bazament, po jo të kryu. Jo. E ka të njështë, ta shqaj bazament do të mendimën e generatave të reja edhe ata që e dojnë reflektimin e shpirtit në vepër, me ta me u bon një komunitet, kur kryot komuniteti hip-hopit me njerë e bon venues, ose venet performuse, ku qëtare perat e ri promovohon, tash pezojna prej 1.7 milion Kosovarve dhe sajnë në Shqipni, 4? 6? Aron nëse ti, qaq sajnë në Shqipni, në total, shqiptar? A ketë shqiptarina dhe Shqipni? Po përsisht, a po mervesh? 4? Tash hajde, vishnë qëto dy vene ku jena, ku më në me shku me kerë, mu bo 50.000 njerës knej, 50.000 njerës knej, pi miliona njerëzve, orë se një mundën, nuk është guri gjujtu në largë. Tash fan baza se cilit artist hipoper, i cilit prodhon, jo prodhimin s'do të menoll, i cilit prodhon, bën album, hinë në label, tak, ka dal dale, bën promovime, e bën promovimin të tash, veç në Prishtinë, 7 qytete. 7 pika, 7 venues. Në Shqipni, 7 tjera, 15 venues. Edhe a, me një gjinja. Po tash, kur është komuniteti, ata jënë njerës që lypen, dojnë, e dojnë kulturën, se dhëtë me shti edhe grafitin që tu hi ka dale për mes Meeting of Styles, dhëtë me shti breakdancing, që për mes qendrës artit që kam u bo, ma në fond mo, në Kosovë, mas 200 vjetë mas luftës, që atë mu bo kurse me breakdancers, producers, music, DJing, kejt mi bo dhe që kjo është baza e kulturës. Që to do të me se pohu pasioni, a beden se njerëzit janë të fokusum me zgjeda dhe profesionin që sigur që janë të liku, apo kupten? Doktor, kërë ti thë dikush mis me shku mu bo, se paguën atë dentista diqka. O rrezik mi hu botës në gjyrat, apo dhe mund me tinglu pa klishe, kishe jem fa romantiku, kishe o porja, ju porja kishe, monetizu, let vjen si biprodukt, nëse jere per i furt, i meritan milionat, apo dhe, i meritan, se i ka i lumëtërën botën, po ju me kopti si djo liri një lapës, edhe me menu, do lek mi direkt, po. Direkt, apetim, kryonje. Mas pari, bravo. E tarë që a vynë në Kosovë, me bo është me bo që atë sistemin që me të mbrujt veprën. Po, apo ligjë për drejtë atë autorit, problemin marë. Do të me të mbrujt, të lëshu në kofe. Edhe njerëzit të aqojnë vedjen, hej, te, si ku të kanë lëshu. O, nice me njonë, po njerëzit fitojnë. E bon atmosferë, shetë, fitën. Na në televizion, shikush me rire, klonë, fitën. Po, artisti, kur gjesh. Të natë, ju të ofendoj se s'po du me përdu një fjollë sërbe që ja, ta luin me fjollën artist, ta vetëm, ju me konë si ndirë që i artist krimtor, o artist, li se kjo është artist. Pse se... Ta luin qokën, bash, me fjollë tjera. Qaj, ta luin qokën, o artisti, kjo bile është edhe në humor, ato kafenia ju, karaktere artisti, artist, mas tulle, ta vetëm, e kjo kalëzëm pak për nivelin të unë fatkecisht. Laf. Laf. Besim a bazit Tiran. Si jam dollë kërë në televizor, vla, më ka mu shkryte. O, s'kime dollë në televizor, që më ka teka televizor. O, televizor, o nësi të ka mikrofonin televizor. A petë shumir se vetja jote, kështu me qa, nejta me ty dhe i parës nuk i dollë hiqpi vetës, edhe je një qenë. Ta me thonë, like e ki, tag, respect, share. Reciprak, gjithashtë. Nësë do shta bëja shtruk një pytje, po veç ma dëshmëj. Për? Dhe të falë, ka dalë me vlo. Kejt ta psikologa, që të gutën atë. Nësë do shta me ta shtruk pytje nëse të kishë vequ, qatë kishë vequ ty pej reperave tjerë. Po në, kishë a thonë që folë ma shumë se tjerë. Po. Së që s'po ta. Aja është. Jo, një me, në stil, po më lejnë mënyrën me qyshe repovatë, qka kish vequ ty qa... S'kam qore pa i rogat, s'pa fulli. E dita, ama qatë qive. A din që ishpi, kur fulli jo në vishë bërne X2, atër shpe prrrr, si atër reklamat e kukra. Më do kam një basa apoteka të rrët. Jo, qam kish vequ mu, kur kum nis me shkru, jem kom pak ma filozofik, pak ma shpirtnur. Na i krizi, e kom posë më mentale, e kom qitë, e kom në letër, e kom qitë në artë. Masa nina, tu kalu ko, po ka pak edhe tu morë feedback dure në zemër,
kom nis me ndru tani pak genrin me shku pak ma ka kjo bragging rap që është o ne jam të sje, o ne jam maj mirë, ti jam maj kes, abëtin, po se cilin sen që e bon nuk është i mirë ves pëse është qaj stil, nëse nuk e hidis pak, se edhe tash kjo mango bloku, gangster loku, që e përduri edhe në tiks, edhe nuk jam, nuk jam konkur, por është art, apo kupton, nëse e bon slik që thujnë amerikant, kur te kërcënën dikan pak poetik, e kod vetën, ju vishë më shohë e unë të është po. Bëj e të prej, a bedin? Qa të kesh vequ? Qa më kesh vequ mu me qito është një mix i qityne. A bedin pak shpirtin atë luftën e mrenshme që e kon njëri, okay. Pak social, a bedin me qa shkon ka pak këm qef edhe sistemin me kritiku që shdojt me kon repi. Që kja, nuk kja melodik, zdi me bo refrenat, furta, hite, a bedin hite, vetë me hite që i bëj, me tu mirën forenzika. Super. Unë s'kom nai sen tjetër. Këtë e thavë, no. Po. Kur që s'la pa thonë. Si kam pyetje tjetër. Kur që s'la pa thonë, s'po di, a kena nai sen ma shumë mi... A kena vakt. A mo furja është që unë e kom ure në nal. A vedin? Për gutë edhe... E, ush më ka që të shkuj gjeshtë, që të prejen më në tokër. Ja, ja qash... po më vjen mirë, po më vjen mirë, sërëzisht, po më vjen mirë me pas një kësi muhabetit shnush. E, super që ka edhe një, abden, edhe qësi. Po, edhe qësi. Sërëzisht, po, se... Se vynë edhe mirë i shkon mësë më fokusu në ato, mësë po hupe, mësë po... A vëtë mirë i shkon me vazhdu, se edhe na kena kalu më plët në plët senet që i kena harru plët dhe senet në është ta ma transishme që janë konë për me luftu senet akon të luftu dhe i stash në përmes muzikës e i shkon gjuna me nalë jo apo këptën, si më nalë që u kemër të qysh po, shumë mos me kopë stafeten po, bash me vazhdu shtu që vetë suksese, s'po di qa me thonë tjetër edhe po, edhe diqka kësha pas më fërë ma pak tjera vlogë. Ti ma u konë që që s'kom posë qore ma fëllë që ja, super. Super, për qatë punje na. Për qatë punje na. Shkani edhe tjerë, që të fëllë një ma shumë lojëm se u knoqa në. Rrugën për djallë, atë nejtë, si më punë shtetit. Që shkani qef ta ma në këto. E unë e kom qef mi unë ngu juve, edhe kësha posë qef edhe në me konë atë rullin me ngu e me mësu për juve, po ma si sonë të unë jem konë mësafer. Ja, bon që ma fëllë, baby. It's all on you. Shtë kena full, fur jashtë jo me full. Plët sene, adin për shemëll se ju që po dohet me një njerëzit, për shemëll qysh është procesi i bimit kër ka shkru, qatë ka klik, a ke shkru, a s'ke shkru, a kere për vote, ke inqizu, a për din... Në tëre kena pas pak shtirin, a kon me Pentium 3-sha, Gen Z nuk e din që a Pentium 3-sha, kena inqizu me këse mikrofoni që kena full në Skype, bravo, me qase. CD në Wu-Tang-ave kam pas, e mojnë men, Wu-Tang Forever kam pas instrumentale në fund, me kule dit, tak tak, inqizun kompjuter, me tekst e tyne, veç me një qysh po, masena kër kinizmi të deshifru fore. Unë instrumentale të bari këm bu në kasit. Me dyja? Po, me dy men, që është të i këm, dhe me thonë, do shko gjaj sakt më këm për me po, me bu... Ekstra. Dhe me thonë, koncerte me bari që këm mojtë në dy mitën, në po duhjev, që ke që më kam pagu janë kohën 5 që bapa më fëndë që s'ka pas lek dhe më thonë kaseti pa ta po 2 instrumentale kohën Queen Latifah një Unity një Nissan kujtuotës o, po, brem kujtuotë që ato me kasete pa ta po lupin në shtu të lërë dhe më thonë që ajo kohën e para dhe më thonë një skip of generations pi që aty në mundësive në qito mundësi pa që ato po thamë është dhe më thonë jo mundësit i keni 100 vjetë para neve me keq të mundësi që i kena me pak fjallë. Shkojnë në studio, halo fjallë, me pas. Hajde, atje emosional, ploja. Zgudzoj mu Argju, zgudzoj mu Argju. Po që unë onë nësës e ka njësë. Ta. Ma
donator i prodhimit kthem laborator. 02 in the house. Salut, reprezentu se keni Mr. Josif in the house. Yo, yo, Josif Gervola, 028, ura e gjokët. Respekt. Mirë se vjen, për s'dyt. Se veç... Mirë se ju gjeta, mirë se ju gjeta, faleminderit për konak. Në gjithmonë, jeni të mirë se ardhur, edhe na vyn mendësi të tila, na vyn tash mendësin, qa je, qa e prezenton vetëm pi mërenshmi, e morëm vesh pak ma herët, tash po njoftu me ty si shpirt krijus, se me qa kom një piteje, nuk ki shumë sanet publikume, po me qa kom një, është një shablon që kisha pos qef artistat e të ardhmes me pos, se përveç teknik e what not, e ki edhe the fifth hidden element of hip hop, which we know as knowledge. Jo liri, ekstra muzikal. Ko shpres për bit makers. Natur të përsëndojmë si jena vetë tjak Përveç ekipës kërkursan për posnajt dhe jak Kem kojt hollë bashk, sët me sa ndollë më flash Nice Nice vibe Po, nesan Hajde, hajde Next one Prapo Po që nga po libriti edhe në një tru po qpihna Nëne Se dhe i po rësull Effect Beats in the house Once again Yeah Do vojbin orientali, është të rëm aspirin me jes Edhe ja shkujm Tal do vojbin orientali, është të rëm Tal do vojbin orientali, është të rëm Shaolin me kemi kjo si fisek Po nuk marr aspirin për me ik stres me më gjes Repo votin e për bita jazz class Si kur Mercedes S Kom super flow, po nuk jam superman Lut na ti më se përmen Kur e mërvesh që jam njëri trend Me Mexicano flow, si me Greqicano blow Italiano mafia zë no Macchiato Yes! Massive respect! Effect Beats, you've got a soul! Se po lëviz në të njëjtën kohë. E ka prek emocionin, e ka prek emocionin, e ngrej telin, e dur. Që shto e kohë bita, ta jep një emocion caktum, të shtem e full për tema caktume. Yo, this piece of mine a piece of shit up Me gjithë po që let hit që Kështu që hit që Nëse si në atë njëtë mvoll Lëndrojnë lumin që sun e noll Doll ge roll Zjem si në gjenem prit Lupsin ku e në nemcit Tujt për bol vencit Dhe truth për bol rencit Mo shumë men se hik Dia o sen Që kur s'mun është me hik Fresh to this bars This is bars Edhe hajdo në pëndzim Hallo se ka qitë filozofin e vetë. Let's go next. Next është Erione. Pak më shpres. Like, we made it. Type of beat. Ah? Ja. Okej. Anything? Veç po këtëjim, hajde, e? Okej, next one. Kë është... Kë është... Wavy 808, you crazy! Është një producent jashtë kufive të Kosovës, me sa mujta me marrë vesh për e-mailit që e ko marrë. But, you're here, we like your music. Keep on doing it. Bakeri të bo drifta në tratinet Tu bagurve në përgjepa edhe kursim në në protest Mi kryton rën helikopteri Tu na për cilë gjus qyteti gjus mileti Revolt e sinqert Se cilla fjoll, quote, se cilla quote Safe, se cilli sef, thejet Thejet mas nejn dit Po shi me bëj, veç me ata që bashk hishi Bish, thejret bichi Josif i riqi Crazy
koka knaqësi me u kon në studio session me një person, një dekad ma i ri. Kështu që, si pas me e kom thonë edhe ma heret në emision, kur ju shoj juve, energjinë që e keni, unë besoj që hip-hopi ka shpresë si kulturë, jo vetë si mjetë. Faleminderit, knaqësia edhe Neri është e jemi me konë bashkë me një dhumë, me një studio, me një legendë, me një për legenda Shqip Hupi, trepit Shqip, që pej fmina ka inspiru me kopë një laps, me shkru një menem, një emocion, me mujtë me ndiku të dikosh, me po zo, mo sho, mo anku, mo shprej, me gjdo sanë. This is hip-hop, yeah. My dear friend, this is hip-hop. Next in line, është edhe kjo një producent i ri që nuk e kom pa ma herët kërkon, por në thirën e fundit që e kom bo për qit pjesë të gjirimeve, shkon me emnin Muharrem. Let's check it out. Kom që të njo, dikon në për që është kris. Adel të prisë, ma pa del. Anë janë shpirë. Shpo di asare po vota me enet, ose më kanë bu 1 milion rrishta. Endrojna, ma se pot për ti përzin koblat. It's fine, next one. Koblat. Bane, what's next? Udzej me që kjera otë shpej telefonin? Po shrirë, telefonin këto më në shme pas, se këto ju nga dojnë në freestyle. Po këshyri me e bo një sen, pi kësaj librarie dhe pi kësaj librarie. Okay. White OG in the house. Shout out, White OG, Dalix. Yeah, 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 yeah. Yeah, gusto, gusto. Bring the gusht heat. Noja mushk, ni don't beat around the bush. Bini beef, you be brush meat. Kjeso mosk. Yeah, yeah. Kjeso mosk, o shami për outlaws. Se këm shtir me taut close. Se je cheap, all close. Sheep, ja mojk me close. Deep, musim to fucking bars. Yeah, yeah. Po që me mullet, bën agar a piece with me. Kur e nëziri vetën, t'hup shikimi mirë. E bëj eclipse, edhe pse yo sif, no sniff. Palez diso levile thërë sex lift. Beat, sorry. And it's out. White OG, inspire mje konë gjithmonë. What's next? Apet, effect beats. Jo këtë tharë si ishpis, se komplet beats t'uam playlist. Let's see what you got. E bukur këta. Koka qytetore. Yeah. Të kësha po sef pak me shkru me vorzi ma poetike. Katër reshta pak pak. Pej ku djeli e prej pedhën e qeli. Deri sa grimsa të terit na mlojnë shirin. Kitu flip qa vjen pej dore të brit. Me thonë mami I made it, have it. Yeah, yeah. Fire. Crazy. E që kjo është i fundit jo t'i përsat? Si. I ka me war music, babo. Op. Si. Yeah, jena tuk me via bordha 100% urban, jem 100% luan. Vesh melodia, me ndjenja të mija luan. Nuk kom më ku për lujna, për kur vasko zhituna. Slo me mdhon kry, kur falco goja. Ka mor molli me manimu zonin. Molli jem, bëm me lutar zonin. The way I be, oh hi G. Naldi kën gjithsi. Për gjithsi. We got shit, do me thonë qatë që më pas ka brëm që thonë, qatë që më pas ka material që dohet veç me ra në një bit edhe me bo. Se kështo, më na nuk kryet kur. Sko kryshe kur, baba. Producent i ri, që i ka që qëtash në fund instrumentalat, fjalla është për Butrintin. Butrint. Some beautiful ass music. Keep on doing what you're doing. Yeah. Shkja, shkja fire këka. Apo? Shkja këka këgja fire. Shkja, bingo për ma. Yeah, yeah,
Ja unë dhomën e hotelit me nime të vjeli Thuri vorzë pe teri feri si Dante Alighieri Njeri feli o nivelli atu ku jem kallu ndraj Fire, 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 I'm feeling it Apo, I'm feeling e it njer? Uf, hajda jer It's beautiful, I guess Serias, bit, serias Apo, me 2-6 më e që i kisi kur gjeq I gjojmë, ne përgjip atu I lyp Super Ja, ja nis me dol për I vetit vrena Ja, digniteti na dënë Qusht të kena lena Ky sen ka o shpirt, motherfucker Ndjenja, në resht atë mi shprena Prena, dhe fren Ane, uf, go Uf, hes mos mos qitë kur gjoftu A I nxina vesht me kufje A shkojmë A shkojmë Po Plak tash këto, si normal kong me inqizu, 6 më eqën, e bën me një frym ato, sa glom, 2 copa, refrenin, we're done. Hajde. Kë ke biti kujna ke? Butrind, alright. Që ja doli edhe një këngë. Rrisha orëtën e zdisha. Ma eret. Qo vashotë sa në teqë e blok të bo. E një jesta jëmë një tëp të bo. Fly small, fuck a dykom tu. Still dykom tu. Chill, dope në pills. Rina hazer hasëll dim. Hekri okull na mërdhin. Brrr. Kojm direkt. A me hi me 16 me refren. Po hin me 16. Hajde. Ma se mu I me lut, si çdo. Yeah. Hina, më fal, edhe herë kthe. Yeah. Yeah. It's beautiful, yeah. I guess. Yeah, yeah, yeah. Rina hazër hasëll dim. Hej kriokëll na mërdhin Jo kjo mhi mirë Rina hazëll has Së është kjo Hajtë se përbëj një tjetër tekst Hajtë të përbëj Yeah It's beautiful, I guess Dhomën e hotelit me nimet të vjeli Thuri vorgje pe teri sferi Si Dante Alighieri njeri feli O nivelli atë ku jëm kallu ndroj Se tjeri e gjikoj drejt Qushe me ndoj në gëm E prima dona tua derbi de la Madonina Si Maradona në via, si mafia Sicilia, se Meksikong Meksiko, Guadalajara, kalzo kush po del për para Mjekra që Guevara Don't make me go, Victor Hugo në këtat njerë, homie Lipat pa vlerë se cëllën verë, Kate bash dalumi E gabova qëto Isha hi edhe njerë Kate pe fillimit Me mujt me dit kur po bë kiku me I direkt, po Maso sekunda fër afërsisht, po Hajde dhe njerë Yeah, yeah Jënë taktet Ishme It's nëmru 3, 2, 1 3, 2, 1 Dhomën e hotelit me nime t'i vjeli Thuri vorgje pe teri feri Si Dante Alin veri O, oh, ti si psha Kërkoj folje për shpreje brutale sekos... Dante Oliveri Dante Oliveri Ivanovici Yeah It's beautiful, I guess Ama ka ndonin It's beautiful, I guess 3, 2, 1 Mast okay, kotër të okay. Skejnë. Okej, okay. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, hajde. It's beautiful, I guess. Tri.
4. Dhomën e hotelit me nimet i vjeli. Thuri vargje pej ferit teri. Si Dante Alighieri njeri feli. O niveli atë ku jëm ka lundroj. Se tjeri e gjikoj drejt. Qushe me ndoj ngëm. E prima dona këtu o derbi de la Madonina. Si Maradona via, si mafia Sicilia. Se Meksikong, Meksiko, Guadalajara. Kalzo kush po del për para. Mjekra që Guevara. Do me t'mi go, Victor Hugo në këtat mirë homi. Vipat pa vlerë se cilën verë. Kejt bash palomi e nadalomi. Nuk marr pjesë te batalioni wack. General libretto bo koncert me ushtrin e dekt. A jam bo? Po. Po, edhe gjuja që tash vazhdo me njëherë refrenin a kitë shkurt. Jo dyherë me përsërit, përsërit e njëherë. Spodia apo pali qaja ju? E natalumi nuk marr pjesë te batalioni wack. General libretto bo koncert me ushtrin e dekt. Rina Hazer Hasel Dim. Dim. He kriokër na mërdhin. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god, besin dina, Pinokyo. Edhe i herveq e refrenin, këtha ma tash janisi. Se mu... Kjo ke... Hajde. Sa jën bo? He kriokër na mërdhin. Sani clean. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god, besin dina, Pinokyo. Shumice në referencave si kop vesh, ingelcave si prolla ujku e keca te progu ju ken ingeca. Reshtat me hieroglife vresh, si kur deti ket ka dife vesh. Ti jam drogën për shpirtën ta dho për vesh, son. Ja. Bars. So strofa ken që ato? Full bars. Pelojna penalim në studio, deri sa te kryjna sanin, edhe te ban ronin i pauz. Kështë që stay tuned për me një që kena bo. Salut. It's future, I guess. Dhomën e hotelit me nimet i vjeli. Thuri vargje pej ferit teri. Si Dante Alighieri njeri feli. O niveli atë ku jëm ka lundroj. Se tjeri e gjikoj drejt. Qushe me ndoj ngëm. E prima dona këtu o derbi de la Madonina. Si Maradona via, si mafia Sicilia. Se Meksikong, Meksiko, Guadalajara. Kalzo kush po del për para. Mjekra që Guevara. Do make me go, Victor Hugo në këtat njerë homi. Vipat pa vlerë se cilën verë. Kejt bash palomi e nadalomi nuk marr pjesë. Piste batalioni wack. General libretto bo koncert me ushtrin e dekt. Rina Hazer Hasel Dim. He kriokël na mërdhin. Sani clean. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god besim dina Pinokyo. Rina Hazer Hasel Dim. He kriokël na mërdhin. Sani clean. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god besim dina Pinokyo. Shumicën referencave si kop vesh, ingelcave si prolla ujko e keca te progu ju ken ingeca. Reshtat me hieroglife fresh, si kur deti ket ka dife vesh. Ti jam drogën për shpirtën ta dho për vesh, son. Jeta msu se poshtër për testën pa përgadit. Jam rëzu kom rëshit, po prap jam grit. Kom shujt, kom brit, kom goj, kom prit. Për mi fitu kejt afsit, tu dosht mi kalu ku fit. Gjumi vlovi dekes, shata që qëm tu për ondra. Cokun e këm kogja larkë, shata kur së nolla. Dije që mo nuk jëm gjoll nëse nollet fjolta. Shpirtin kur nuk e këm shita, mo shpeshe folla. Rina Hazer Hasel Dim. He kriokël na mërdhin. Sani clean. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god besim dina Pinokyo. Rina Hazer Hasel Dim. He kriokël na mërdhin. Sani clean. Sa kam ripe i Tokyo. Ceva god besim dina Pinokyo. Repira plët, po nuk pi bon magori. Repirat shpejt, po pi kopra dori.
bif me mu së kam han skari. Okej, okay, që kje e fundit të mështinje me kish, po më duke t'in gjafshëm, po s'moj me ditë sigurt i kujna është. Okej, okay, afania për mbyllja, që kjo resht i fundit mështinje e një gjosht e gjys, shtot nash, ta se fani, më pëlqen resht atë fani kër janë. Zoti e din që shërdha dhe i këtë, shifrat jenë rrit ma shumë se te jë, nëse për una ma shumë se jë, se këm që ka hupi ma shumë se jë. Nice, nuk ona i farë ndërtimi kompleks skemav, mënu me post i farë mesajji, kësha thonë dikën gjasht, shkojnë video fest, i lomë i vesht, vigoni ma bën, mëse bën a i gjes, se pi grupit qes, po nuk më bo kur gjë kesh. Ja ku mëru, qmimin e këngëtores me kongë të vjetë, okej, okay. E ka disirot pa ke trendin me vjedh tekste, se në venësh si vers, okej, okay, nuk këtë që me thonë na i sen, gjasht. Zdu me mëro për ftyre, tash se kur kesh gjollë së më këshyre, tash mund është me mpo në atyr e poster, jëm shëmbëltyr e aty në syve që të mirat së mujnë mi po në pasqyre. Ase dia e thash mirë që ka shkruaj që ka shkru, po më vrejt që është fjallë pak ma trolla, shumë rokshe një strukturë, ma e mirë, së mundë më këqyrë, ta shumë në shme po, natyrë e poster, jam shëmbëltyr, e aty në syve, që të mirat së mundë me mi po në pasqyre. Nice, u që kjo kësha thonë ma e mirë, apës ty në që ledzova, te të gjysë. Këta lidera tonë, si me konë repeda tonë, hun me ngjyrë bëj kofe, po ju si të kafeneja jonë. Dolin a mojnë ligjerota për mas pirtës me kontrota, binë që i smut, veç sa me të mytë me hopa. Okej, okay, cool që kja, një fare vullë, një fare kristike edhe sistemit, qëto kafeneja jonë, nështë taj ko dy kuptime, nuk për kuptaj kafeneja jonë serioli. Okej, okay, ko mesaj nice është, nuk ko fjallë, thjesht ta që me thonë e shkru në gjithë kush, një shtot e gjysë. Një porosi for my enemy, rujuni po eneni ka enemy, merëni edhe një herë edhe një këshil, ma mire keni gojëm sheleni, e repin leneni, se keni mu kill si Johnny F. Kennedy. Nice. Nice kjo, po më duket e në gjëfshme, mund më ma morë meja kush mundet me konë cooler, struktura e fort, një përësi i fa ma enemy, rujini po eneni ka enemy, merëni edhe një herë edhe një, merëni edhe një herë edhe një kshil, ma mire keni gojëm sheleni, e repin leneni se keni mu kill si Johnny F. Kennedy. Fire, është stil jam i rukje mesr, nice, soj, nëse kësha mujt mi abë 10, per uj nëse del në një 10, veç një nonshë, ja do. Realisht jam i shgënyër, ndaj dhe jam i distancum, hopa syt veç të shikoja se të gjithë ishin gjumë, nuk duan të qlirohen nga prangat që ka në tru, me siguri në vend të neos, do zgjidh një pilulen blu. Okej, okay, e kom gu ko gja dozen, edhe janë njofta, dozen e respektoj, MC-i, pej vlozniv shqiptor, e kshep një tetëshe. Trind keshin me vdekjen, e plest keshin me jetën, dikush kesh me tjerë, dikush tjetër me vetën. Qytetis kupto, e kuptoj qytetin, qytetim dërtoj mu, unë mënohë me ndryshu qytetin. Fire është. Me aboj analizë shkurt, trind keshin me vdekjen, se kanë largë, plest keshin me jetën, nashta me eksperiencat me që kanë jetu, dikush kesh tjertë, dikush vetën, qytetis, më kuptoj, unë e kuptoj qytetin, qaj qytetit që më ka ndërtu mu, më ka bo qështë të qështë jëm, po së jëm i knasht, e po më nuna me ndryshu qytetin, që me ndru mentalitetin, për ka përmbojt, ja, soj kësha gudzu mja jep një 9.5, pjadoj 10, pjadoj 10. Njëri i thjesht që s'kom dosht me matesh, e kom preferu me hesht, që kur t'fulli me pospesh, me dështim nuk jem deshën, për loj me fjoll, mjeshtër, sëlmaj me këta repera, rima, gjuj, brejshër. Okej, okay. Nuk ofar thelsi e shumë modhe për një luni, po fajrës e ko kitë tekniken e skema që shi shkrun, shumë i fort. Sëlmaj me këta repera, rima, gjuj, brejshër, nashta që për di edhe flojnë, po më dikën, me vlerësu me një tete gjysë. Sa po hopë e qili e retë nuk po vënohen, gjithë si për i noti mirë po koordinohen, renë është me menu që fojë jetim, fojë është familje modhe, trashëgim. Okej, okay, nice edhe vete, këmë thonë, një diska me fojnë, me familje, me adaptim. Cool, një pështote gjysë tete këshepë. Represent, represent.
damn. Yeah, yeah. You be super high drone, flown times man me clone. Max Payne, double guns, brains blown, days gone. Samurai bona, guam prinka tona. Reflektimi fjolle stil, drip deal, beer bona. Stir nona mon nemen, zjarën pigu i qes. Smith & Wesson, Wild West, fuck your top best. Taxi roti kop, tipa që po flexi roti. Nuk i disi roti, për deri soj mati roti rot. Mas i popi tungo si piroti. Mas dukoti trietit karoti. Si kurkubi bali roti bob. Put your pants up, nuk je gangsta. Në hip hop Tom Hanks jam kapiten. Beauty and the dancing, bish at the handsome, extremisht and handsome. Hollywood, Hollyfield, flopa versen. Check it out, yeah. Ndur kimikin me mikmikin, shtyna në këtë qimnone. Flexi rot, zinxhirin, logje, grabit është qimnone. Se është allin, kjo tavoline, molli me shavin. Rojallin, dur t'adhine, vjen gjanori ta merë shpin. A back this shit, pap, shrëp, thiri lap, cëm pik dët. Mos vet ku, në tru, but if you wanna test me, dvi me konduktor, laborator, ju MC. Bitar shas, patinash, ma slik ski. Greta Kuqi, sweet, gjithë e njej, Tokyo 16. Champions League, nëndrujn, nëndrujn, ligën, sit njim. D-double-O-M, flow, VM, zjerëm, blunt ju mbëmbën. 007, një magenti, berit argenti. Tu prit e vendi, ta fake i roti, vdekjen e torturoj gently. Referenca për mi kry si gjoli shefit. Si e i shere, gjoli shere, dizatoj si gjoli gjerit. Pej për voje, se di si e revolje zgerit. Pej revolta si protesta, gjolin rërat sheshit. Kalkuloj, matematicient, most definitely. Moses i doj, dësh si doj, folfin mit vis. Jam bu me doj, jam ne veç asëll di. Vizioni eagle, për pora shko një ardi. Filmi ku shkori toj, pi vlashko. Nëse bën harakiri, ta voj ty arigato. Se bite si i si koretet barkson. I Diego kyqe i kyqe zëj. Për më katorim farkt jam Foxon. Yeah, keep it going. Yeah, let me hit you with a little bit of classic. I make em panic. Si naj trip i catch me acid. Pse po flex, kur i elastic si lastic. Kur pegoj e mdeltimi, vjen dërshimi drastic. Ejo quni, bal nuk bokatuni. Po truni që kikshtu që shuni. Se vim zo për funit dhi. Si kur po që vi hi edhe drit ju bibi. Si me kom balisar që puli qes shkëndi. Pegoj e helëm si me përbi kemikat. Kjo fjoll është kellëm si kur koli aziat. Pej pi kopin Cadillac, kam gjustra në ketchup. Na myti molli si kur me kon azilant, yeah. Ma qi me trika fly si shtriga me fshisa. Me njën e ndur lopcin e me tjetrin gjejn gishta. Kejto bita që i nisha, i prisha si bisha. Throwing gang sign si me kon të full me gishta. Zdip se po brekshit kur bënim wackshit. Si kur te mjeku po deshit, për vëmendje po dekshit. Pej se likunit mua ju as po busqeshit. Se dhe i zimo televizorin se shumë po ma deshit. Jo si bagerit të bo driftan trotin. Ne tu bagurve në përgjepa edhe kur nuk jem protest. Mi kyton helikopteri o tu na për qil. Kushe njeri kesh nuk iso sos. Lës flok qes buza ju të tomel kunder me e thorbësh. Kejt shojnë qetë sojnë që ata kurs shortësh. E di që ki qef me këtë shef veç për jorgësh. Je shumë i furt me fjollt ju mi shkru po me i bojt sniq. Nuk je dan blizerian si as dan bifq. Njeri o qa han ti qa e bon e han dhifq. Rap super saiyan young wordsmith. Kur folun borzum ki nesti. Vorgje me klos vrosës e buq Cassidy. Shpirti shumë i vjetër jetëm perendim tigër. Ju dan milimeter vin që steri o nërsetër. Ki resht atë lik për kroqe. Kjo nuk o battle për mua droqe. Kthejet monolog e fulli veç me vetën. Gjilu i ko që me ty e tim këshyr se ski. Reperi mirë veç nondër. Uzi vogël thjesht gogël. Se qa gjumë tjo thjesht gogël. Veç gridh qënë se ma shumë s'mon. 44 jam on si me gjumë 44 magnum. Jom ka fshot me mërty fy tjet. Sërshet si floj jot njejt. Bëj kujdes jom komplet. Goj djek se cili vers flet vet. Dialekt komplet për vers. Nuk e po ma toshpër. Icy Ockle, si Isis, Abu Bakr, Dr. Haz, kroqit qofës. Për tipa që përshiten heartless, yeah. Jo si bagerit të bodriftan trotinet. Du baguve në përgjepa edhe kur si jem në protest. Mirë kiton helikopteri, rëntu na për cjell. Gjus i teti, gjus mileti, revolta sinqert. Zdi mu krysi rruga Prishtin, metro e një melodin. E shënon Andrit, troshkrimtorin, shqiptorin e famshëm. Me duhan e bi smokun për dushman. Për smokun të nuk qeli gjam, Vet me t'kogra që i qaj janë misht. Aty në që janë një ne bojnë autish. Bojnë me kry si kur kërri prisht. I qoj nalë tërqet e nalë shpirtnisht. Daldor me bisht i orë me prisht. Si janë i thete se prem të zajs Cold Yosef. Yeah, 028 Yosef Gërvola. I përshëndes 2OG Bobën e nonën. And I'm out. Mosëm shtini me përseri.